Dua të ndalem një moment për të përshëndetur dhe falenderuar edhe në emrin tuaj dhe të çdo antari e antareje të familjes sonë progresiste, Lindita Nikollën. Lindita shërbeu si kryetare e kuvendit Shqipërisë në 3 vjet jo të leta të jetës parlamentare të vendit. Bëri më të mirën e saj, si gjithmonë, qysh ditën e parë të shërbimit publik, si mësuese, drejtore e gjimnazit Sinan Tafaj, kryetare e njësisë bashkiake nr. 3, ministre e arsimit dhe deputete e kuvendit Shqipërisë. Me modestinë e një mësuese të përkushtuar dhe seriozitetin e një njeriu që në çdo kohë dhe në çdo pozicion e ka vënë unin e vetë në shërbim të komunitetit ton politik, Lindita është një shembull kuptim plot i si duhet të jetë. Në çdo rrethan dhe vështirësi, individi i zgjedhur nga ky komunitet në çdo hap dhe në çdo nivel përfaqësimi. Faleminderit Lindita për forcën e shëmbullit që ti je. Konflikti brutal politik që na ka shoqëruar fatkeqësisht përgjatë gjithë qeverisjes sonë e ka kthyer parlamentin shqiptar në shëmbëtyrën më çedukuese dhe më acaruese për nervat e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi dhe për këdo që politikën e sheh si një mundësi. Si një mundësi për të dëgjuar, për të kuptuar se çfarë ndodh. Se çfarë mendojnë ata që janë përfshirë në arenën e saj. Si një mundësi për të bërë punë të mira bashkë me tjerët dhe jo për të hedhur helm, fjalësh, liga për të tjerët. Ne mund të kemi plot arsye dhe mund të gjejmë edhe më shumë justifikime se sa arsye për të thënë se ai konflikt skandalos në atë mexhelis që është prekja e përjafshme e nivelit më të ulët. Tjetës publike, të sjelljes dhe të komunikimit publik nuk është faji ynë. Por ne nuk jemi sidoqoftë të pafajshëm. Përkundrazi, dhe faji ynë nuk është se jemi burimi i atij konflikti. Dihet botërisht që burimi është tjetër kush. I njëjti që doli nga thellat e historisë së trisht të shqiptarit kundër shqiptarit, qysh se mori jetë parlamenti dhe nisi jeta pluraliste në Shqipëri. I njëjti që mori peng sa mundi e kurdo mundi Shqipërin për mes duar të mbrapshta shqiptare sa pa jo vetë shpalë shtetë në vitin 1912 dhe që tani më e ka katëndisur partinë demokratike në një qisternë të ndryshkur helmi, e cila nuk i bën më as një pun, as dreqit vetë. I njëjti që ndodhë për ditë ajrin e jetës politike dhe publike, duke çoroditur këdo që e thith akoma atë ajrë me pasionin e dasis vjetër, ndërko që shkaqet asaj dasie kanë vdekur me kohë e me vaktë. I njëjti që elmon për ditë turmën e ti të të kurur si një sy i verbuar nga drita. Fajun është se ne jo thjesht nuk e kemi bërë dot dallimin me bartësit e konfliktit në atë parlament të shëmtuar njësoj si fjalë të ulta që derdhen aty pa e sapë, po as nuk e kemi bërë të gjithë përpjekjen e duhur
për ta bërë të qartë për të gjithë këtë dallim të domosdoshëm. Jeta parlamentare nuk është vetëm arena e seancave kuvendore. As nuk nis dhe mbaron në mbledhjet, në dhomat e grindjeve të komisioneve të kuvendit. Karriga dhe tryeza e kuvendit janë për të ulur për vendimarrjen. Po detyra e deputetit matet me kilometrat e bërë ankëm në lagjet, rrugët, shtëpit dhe vendet ku jeton e punon komuniteti që i ka dhënë mandatin e përfaqësimit, atje tek zgjedhësit, me komunitetin, me njerëzit më në nevojë, me grupet e interesit, tek antarësia, ku dora, fjala, urtësia e deputetit janë kusht për shëndetin e mirë dhe mbarvajtjen e jetës së çdo qelizë të partisë. Deputeti mund të jetë ose jo i gojës, po nuk mund të jetë asgjë tjetër përveç se shembulli i njeriu që ditë dëgjoi njerëzit, që ka dëshirë të mësoj dhe të zhvilloj dijet e veta mbi problemet me cilat i duhet merret, që ka ambicien të zgjidh edhe problemet më dha, edhe hallet vogla. Dhe të rritet, të lartësohet në sytë e njerëzme, përmes punës që bën për vendin dhe për ta, pa harruar asnjëherë të aqaj hallin që nuk u asgjidh dot. Kjo vlen për çdo deputet pa dallim. Po mbi të gjitha kjo duhet vlej për çdo që merr vlerësimin dhe që ka nderin të jetë deputet i partisë më të madhe, më të besuar dhe më fitimtare të shqiptarëve Partisë Socialiste të Shqipërisë. Thjesht deputeti kësaj partie është diçka që unë personalisht e konsideroj një privilegj. S'pa krahasueshëm me asnjë privilegj tjetër. Dhe të zgjidhesh deputet nga shumica e shqiptarëve është për mua një borx i jashtëzakonshëm i cili nuk lahet dot kur deri në fund. Atyre që më pyesin shpesh ku e gjen gjithë këtë energji dhe durim, zakonisht ju a kthej me i buzëqeshje, po në fakt dua t'u them që unë nuk kam se si ri dot asë një orë rehat, përderi sa ndër ata që mua ma kanë bërë këtë nderë, ka shumë që nuk janë dot rehat në atë orë. Dhe kjo nuk është çështje natyre, kjo është çështje detyre. Prandaj dhe dua të kërkoj ndjesë sot të gjithë atyre në këtë sallë dhe jashtë saj, që deputet nuk janë, por që kanë investuar mundin e tyre dhe kanë dhënë votën e tyre që një grush njerëzish të kësaj përfaqësie të madhe të Partisë Socialiste të jenë këtu sot si deputet. Dua të kërkoj ndjesë për ata deputet që janë këtu të ulur mes nesh, që nuk e kanë përmbushur akoma as minimumin etik të paraqitjes në kohë dhe në çdo kohë në detyrën për të cilën paguhen nga taksat e shqiptarëve më mirë, shumë më mirë se sa shumica dërmuese e shqiptarëve. Dua të kërkoj ndjesë për ata deputet që dalin popull vetëm për të më shoqëruar mua kur shkojnë në zonën e tyre, apo që shkojnë në organizatë dhe partisë
vetëm për të bërë një fotografi prezence, ku zhvillohet një fushat antarësimesh. Duhet kërkoj ndjes për ata deputet që u del zëri, vetëm kur trokasin në përzyret e shtetit për punët e tyre, të familjes tyre, të tarafit tyre. Apo edhe për ata deputet që qysh se kanë zbritur në sallë nga tryeza e qeverisë, duke në foltorën e kuvendit një herë në hënë, dhe flasin si kur kanë ardhur nga hëna. Dërsa takimet me njerëzit i bëjnë vetëm me njëri tjetrin, natyrisht për vatanin, po kryesisht për trejat e fundit nga portalet e fshatëmeve për qeverinë. Një ndjesë të veçantë edhe për disa që u është bërë vesë të bëjnë komentatorin e kolegëve dhe të qajnë hallë karriere me dashakeqës lloj-lloj ndaj kësaj shtëpie, apo të gjuajnë brenda shtëpisë nga frëngjitë e disa pocaqi, kanaleve dhe portaleve, duke hedhur gurin dhe duke fshehur dorën, po duke harruar jashtë gjuhën e tyre që nuk pushon. Ndjes po ashtu kujdo ndër deputetët cilve nuk u takojnë këto fjalë, sepse fatmirësisht nuk janë të gjithë kështu. Nuk janë të gjithë dembel dhe moskokçarës ndaj detyrave që ose e nderojnë deputetin bashkë me Partinë Socialiste në sytë e zgjedhjeve, ose e turprojnë deputetin, po edhe Partinë Socialiste në sytë e gjithë njerëzve. Fatmirësisht, i kemi deputetet pa të cilët nuk do këshim arritur shumë çka në këtë mandat tretë, dhe i kemi edhe deputetet të cilët nuk mungojnë asë kur duhet ullën karrige për të marë vendimet, asë kur duhet japin këmbëve për të takuar zgjedhjet. Vullnet Sina është njëri prej tyre. I kanë rregull punë të veta, do thuaj, në për kafene. Po në fakt, Vullnetin rregulli kishte edhe pa hyrë fare në skuadrën tonë. Nuk është një vetëm i kursesi, po ja zura emrin, se parë disa kohësh më tha që dëshiron të mbyllë angazhimin e tij. Kur, asnjëherë, nuk më ka shqetësuar për asgjë personale. Po ama, se ka patur problem në shkruaj dhe pas mesnatë, duke u kthyer i lodhur nga dita e gjatë në një prej zonave më të varfra dhe më të vështira, ku ka bërë atje sa një qeveri e tërë për njerëzit. Mbi shembujt e tillë që nuk na mungojnë, po e bëjnë punën të madhe pa bujën më të vogël, do të ndërtojmë dhe skuadrën e re kombëtare për ndeshjen elektorale të radhës, ku do të hymë jo për të marë thjesht mandatin e 4 të radhazi, po përfitoren më shëmbullore të gjithë serisë së pandërprerë të fitoreve tona. Sot nga kjo foltore e socialistëve dhe progresistëve të Shqipërisë, duhet u them të gjithë shqiptarëve që duan ta çojnë Shqipërinë bashkë me mua dhe Partinë Socialiste në majën sfiduese të 2030-s. Shqiptarëve që duan të japin dorën e tyre për ta ngritur në oborrin e Shteteve të Bashkuara të Evropës në Bruksel, flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në fund të këtij 10 vjeçari.
Shqiptarve që e duan Shqiprin kampione me nam të rajonit në turizm, produset gjelbër dhe eksportuse netot energjis, pik referimi në gjithë rajonin për rritin e pandërprerë ekonomike dhe sociale. Shqiptarve që duan Shqiprin, Europën e Balkanit në kuptimin e plot fjalës, merrni iniciativën, hidheni hapin tuaj, kërkojni Partisë Socialiste që ta vlerësoj mundësinë e kandidimit tuaj për deputet dhe deputete të legislaturës ardhshme të Kuvendit të Shqipërisë. Mandati ynë i katërt do të jetë mandati i pakthyeshmërisë së sigurt të progresit të pandalshëm. Mandati i mbledhjes së shumë fryteve të tjera të punës gjatë dhe të vështirë të këtyre viteve në drejtimin e Shqipërisë. Mandati i një pune të jashtëzakonshme për nga volumi dhe nga sfidat për ta kapërcyer kthesën e madhe historike që nisëm një dekadë më parë dhe për ta mbyllur me sukses procesin e negociatave të antarësimit në Bashkimin Evropian. Kuvendi i ri nuk do t'i mjaftoj vetëm përvoja e domosdoshme e deputetëve me vjetërsi, e deputetëve me ndërgjegje, e deputetëve me përgjegjshmëri në përfaqësimin e Partisë Socialiste. Por do t'i duhen dijet, do t'i duhen aftësitë, do t'i duhet dëshira e të rinjve që do t'a afrojmë me do e mos për sprovat e mëdha të mandatit 4. Dhe me të rinj dhe me të vjetër, unë nuk kam parasysh moshën në regjistrin e gjendjes civile, po njerëz të rinj, figura të reja publike, me eksperiencat ndryshme pune, me energji, me ambicje, me vullnet për Shqipërinë pavarësisht moshës, pavarësisht gjinisë, pavarësisht vendodhjes, pavarësisht mbiemrit, pavarësisht pasurisë. Kjo vlen për të rinjtë dhe për të rejat, për burrat dhe gratë çdo krahine, qyteti apo fshati, në sektorin publik apo në sektorin privat, në botën universitare apo të sipërmarrjes, me banim në Shqipëri apo edhe jashtë Shqipërisë. Dhe më vjen shumë mirë sot që kur bëhet fjalë për shqiptarët jashtë vendit, kjo thirrje e hapur për të gjithë për të bërë pjesë e skuadrës sonë kombëtare, e cila do të luajë për të fituar që të gjitha garat në të 12 qargjet e Shqipërisë, bëhet edhe nga pozita e një tjetër zotimi të mbajtur të Partisë Socialiste. Për herë të parë, shqiptarët jashtë kufive do të mund votojnë nga vendi ku jetojnë dhe ku punojnë. Fal bulosjes së kësaj të drejte në kodin zgjedhor të miratuar nga parlamenti pak ditë më parë. I përshëndes delegatët e ardhur nga jashtë. Në radhë para ta nga Greqia që besnikrisht, prej vitesh, janë këtu të pranishëm në çdo kongres Partisë Socialiste. Dhe u them që sot ndjehem më në fund mirë për para jush dhe për mes jush për cilë ndjenjën time të respektit e të mirës më të thellë atyra mira shqiptarve në Greqi dhe në Itali, të cilët më dhuruan një energji të jashtëzakonshme. Një energji të tillë që të bën të duket çdo mal i kapërcyeshëm dhe çdo horizont i arritshëm. Shumë faleminderit. Shqiptarët e Europës dhe më gjërë janë kontributorë të mëdhenj në ekonominë kombëtare prej 30 e kusur vitesh. Dhe me ligje me zakon duhet që prej kohësh ta gëzonin dhe ta ushtronin sipas dëshirës të drejtën e zgjedhjes për rrugën dhe për udhëheqjen e Shqipërisë. Fatkeqësisht, pavarësisht dëshirës dhe përpjekjeve tona të vazhdueshme, sankcionimi i kësaj të drejte në ligjin e zgjedhjeve
mori një kohë gjatë në mungesë të votave të nevojshme për konsensusin politik që ai ligj kërkon. Por kur s'zhvon për të vënë në vend një drejtë dhe shqiptarëve të Greqisë, Italisë, Europës dhe Amerikës, u them sot i lehtësuar bujrum. Shqipëria është shtëpia juaj, jo vetëm për të ndihmuar, po edhe për të votuar. Dhe nëse nuk vini për të votuar këtu, dërgojeni votën tuaj me postë për të vendosur së bashku si një familje e madhe se kush dhe si duhet i drejtoj dhe t'i ndjek punët e shtëpisë sonë për bashkët ta dheu tonë. Eksperienca e parë e platformës digjitale deputeti që duam, e cila u bë publike nga Partia Socialiste si një ftesë e hapur për para zgjedhjeve të shkuara, na ka shërbyer si bazë për zhvillimin e platformës së re që Bora sapo prezantoi. Ditët në vijim, platforma është e përdorshme për të gjithë interesuarit. E gjithë kjo periudhë kohe, për para shpalljes së formacionit kombëtar të deputetëve të mandatit 4 në prag të zgjedhjeve të ardhshme, do të shërbejë për të dhënë aplikantëve mundësinë të organizojnë aktivitetin e tyre pranë strukturave të partisë ose jo. Ata do të kenë të gjithë kohën për të treguar aftësitë e tyre, duke komunikuar, duke krijuar mbështetje, ndërtuar profilin e nevojshëm konkurues në komunitetet dhe në grupet përkatëse, si dhe në rrjetet sociale natyrisht. Sistemi i korrigjuar në bazë të vendimit të gjykatës kushtetuese krijon dhe më shumë konkurrencë dhe u jep grave e vajzave po ashtu një hapësirë të plot konkurimi mes vetit, pavarësisht pozicionit tyre fillestar në listë. Prandaj u them grave dhe vajzave të mos ngurojnë nëse diçka këtu në krahëror i thret dhe i nxit që të guxojnë. Mosbesimi, skepticizmi, cinizmi për këtë iniciativë novatore, e cila buron nga nevoja dhe nga vetdia për peshën e jashtëzakonshme të provave të një shumicë qeverisë si jona, nuk janë këshilltarë të mirë. Fatkeqësisht këta këshilltarë të këqij, frenues dhe denigrues të dëshirës për t'u angazhuar në politikë, i gjen kudo. Mjafton të hapësh gojën dhe ta thuash dëshirën dhe i ken fyt. Mjafton të hapësh televizorin e të ndjekësh një debat politik dhe i ke këtu në stomak. Mjafton të hapësh një portal edhe i ke në përtrup si një lukuni insektesh që të pickojnë, të helmojnë gjakun duke ta bërë politikën një skëter, ku ka vetëm kafshëri, babzi dhe batërdi, dhe ku të gjithë janë njësoj dreqër me brirë. Por, mjafton po ashtu, të mos e ndash me ta dëshirën tënde për të angazhuar, mos e hapësh televizorin për të parë debate politike, të mos klikosh në ekranin e celularit emra portalesh dhe ta shohësh Shqipërinë me sy të lirë të mendjes tënde. Ta hedhë vështrimin jo shumë larg deri 10 vjet më parë dhe ta sjellësh atë vështrim drejt tashmes për ta kthyer pastaj nga e ardhmja me fuqinë e imagjinatës tënde për Shqipërinë që do nesër. Dhe do kuptosh se asgjë, absolutisht asgjë, nuk është njësoj si dje. Dhe se nuk janë të gjithë njësoj absolutisht. Se po të ishin gjithë njësoj, edhe Shqipëria do të ishte njësoj. Po sepse ne jemi ndryshe, edhe Shqipëria është ndryshe. Dhe nëse Shqipëria
nuk është aq ndryshe sa ne duam, atëherë jemi ne që duhet të ndryshojmë aq sa duhet. Mjafton ta bësh të ushtrim dhe jo vetëm ta kuptosh këtë që thash, po do kuptosh se sa shumë akoma mund ndryshojë Shqipëria. Dhe mjafton ta kuptosh këtë për të mos mbytur dëshirën tënde në lumin e cinizmit, skepticizmit, mosbesimit dhe për ta hedhur hapin e parë, duke trokitur në derën e kësaj shtëpie të madhe, ku patjetër është pak po e sigurt nuk do ta gjesh shtruar. Po ku me besim tek vetja, me këmbgulje dhe me durim, do ta gjesh me siguri më herët a më vonë vendin që të takon. Shikoje platformën Deputeti që duam si një derë të rehet Partisë Socialiste ku mund të trokatësh pa ndërmjetësa, pa frikën se nuk të hapet, apo se po të hap të del ndo një i shëndoshur dhe i përgjumur dhe të thot që a do më dha. Ika vla, ika vla, hu, ikë se kemi punë. Regjistro emrin, shprehe dëshirën tënde dhe mos prit, po fillo organizohu që të dalësh në pa, duke përdorë mjetet që sugjeron platforma. Dhe sigurisht, gjatë gjithë kohës, ne do jemi në kontakt. Unë nuk i siguroj dot ata të cilëve po drejtohem se do bëhen deputet, sepse i takon se cilit të bind njerës, të bëjnë ndjekës, të provoj se mund të përfaqësoj denjësisht këtë parti, duke sjell vota për skuadrën tonë. Po unë i siguroj që nëse dikush ka dëshirë të angazhohet, të merret me politikë dhe të bëhet deri dhe deputet i Kuvendit të Shqipërisë, që nga viti i ardhshëm, apo të marri të tjera përgjegjësi në nivelet ndryshme, si që ka ndodhur me platformën e 2021-shit, nuk ka asnjë derë tjetër që bën punë. Asnjë. Pazari politikës ka plot dyqane.